Prej 3 ditësh vijon betejë me flakët në masivin pyjor të Lurës, ndërsa situata është përkeqësuar ndjeshëm veçanërisht në lagjen Koçek të Lurës, ku zjarri po afrohet rrezikshëm drejt banesave. Temperaturat e larta, ajra dhe terreni i vështirë malor po favorizojnë përhapjen e flakëve, ndërsa tymi i dendur ka krijuar vështirësi për banorët. Në terren janë angazhuar rreth 200 forca, mes tyre zjarfikës, punonjës të Bashkisë Dibër dhe të zonave të mbrojtura, emergjencat civile, forcat e armatosura, policia dhe banorë të zonës. Ndërhyrja po kryhet edhe nga ajri me 2 avion, ndërsa forcat vijojnë punën për izolimin e vatrave dhe mbrojtjen e banesave. Flakët janë afruar edhe në drejtim të kishës së fushës Lurës. Flakët janë afruar dhe në drejtim të kishës së fushë Lurës. Drejtori i administratës së zonave të mbrojtura Dibër, Leonard Topuzi, ka deklaruar se terreni i vështirë po e vështirëson ndjeshëm ndërhyrjen në tokë. Banorët shprehen të shqetësuar për situatën, ndërsa një prej tyre, rreth 70 vjeç, thotë se nuk e mban mend këtë zonë të përfshirë më parë nga një situatë e tillë zjarri. Ndërkohë, policia e Dibrës ka nisur procedimin penal në gjendje të lirë për 3 persona për veprën penale shpërdorimi i detyrës. Bëhet fjalë për shefin e monitorimit të Parkut Kombëtar të Lurës dhe 2 roje mjedisi, të cilët dyshohet se nuk kanë marrë masat e nevojshme për ruajtjen, mbikëqyrjen dhe mbrojtjen nga zjarri të territorit nën përgjegjësinë e tyre. Sipas policisë, si pasojë janë djegur disa hektar sipërfaqe pyjore. Hetimet vijojnë për identifikimin dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale dhe të autorit apo autorëve të zjarrit. Ndërkohë, të gjitha strukturat e angazhuara në terren vijojnë operacionin nga toka dhe ajri, me prioritet mbrojtjen e banesave dhe izolimin e flakëve për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të zjarrit në masivin pyjor të Lurës.